Gjermania së shpeti do të prezentoj etiketat të reja në paketimet e mishit. Logot bardhezi do të përdorin disa kategori për të informuar klientët në lidhje me kushtet në të cilat janë rritur kafshët, duke përfshirë hapsiren në të cilën janë rritur dhe nëse atyre ju është dhën akses në natyr. Bështetësit e skemës përfshirë Ministrin Gjerman të buqësis Gjemos Demir shpresojnë se kjo do të inkurajoj fermerët të rrisin kafsh në kushte më humane. Ozde Mir tha se planifikon të nëzjerë etiketat e para më vonë gjatë këti viti, duke filluar me mishin e freskët të derrit dhe më pas duke uzjeruar në produktet të tjera të mishit. Etiketa mund të vendoset vullnetarisht në disa produktet të derrit këtë vit, dërsa du të bëhet e detyrueshme që në vitin 2024. Ozdemir tha se gjdo paketim duhet të tregoj hap pas hapi se si është mbajtur dhe rritur kafsha. Ministri parashikon se fermerët që zjedin kushte më të mira do të shpërblehen me çmime më të larta. Etiketimi më i bazuar në vendin e origjinës po merret gjithashtu në konsiderat.